Përshëndetje miq, mirë se u takuam në të mësim të ri. Tema e sotme do të trajtoj pikërisht realizimin apo zhvillimin e një detyre përmbledhëse në formën e një kuici në lëndën etik për klasën e 10 në kurrikulën e gjimnazit. Një temë jashtëzakonisht e rëndësishme qoftë për sa i përket tematikës apo tematikave që trajton, por edhe risive dhe qasjes që do t'i bëjmë neve teknologjinë në kohët e sotme. Në kohën e sotme. Atëherë, le të vazhdojmë pa humbur kohë. Kjo temë është temë e zhvilluar me një program të veçantë që quhet Quiz Faber. Gjuha e programimit e përdorur kryesisht për këtë temë për këtë quiz është në këtë program është pikërisht gjuha e programimit JavaScript e dedikuar për webin, pasi edhe vetë detyra përmbledhëse ka të bëjë pikërisht me tematikën mbi webin. Atë le të vazhdojmë pa humbur kohë. Këtu në desktop ne kemi tre dosje, se cila nga këto dosje mban janë detyra përmbledhëse, qoftë për klasën e 10 dhe për klasën e 11, do klikojmë pikërisht te kjo dosje me emrin DP2 Quiz 10, pra detyra përmbledhëse 2, Quiz 10, viti shkollor 2022-2023. Klikojmë te kjo dosje. Atëherë, në këtu kemi dy nën dosje. Kjo nën dosje ne këtu do mund të rezervojmë të gjithë detyrat e plotësuara në formatin .pdf, të printuar pra të, në formatin .pdf. Shkojmë pikërisht tek nën dosja tjetër, këtu është pikërisht programi ynë, pra kuici ynë. Janë falat e kuicit tonë, atë e shkojmë pikërisht tek DP2 quiz, quiz 10, 2022-2023. Atë e ky kuic do të plotësohet pikërisht, do të hapet ky kuic në përmjet një shfletusi, një browseri. Kemi pikërisht të skedar me emrin DP2 vi poshtë 10quiz.html, pra në formatin .html, në formën e një webi, si që thamë dhe njerë që quiz është zhvilluar me gjuhën e programimit JavaScript, atë ka në thelb. Klikojmë pikërisht të kjo. Të ky shfletus, pra të ky skedar në formatin .html. Atëherë, pikërisht, na hapet pikërisht kjo platformë, na jepet titulli i quizit, DP2 quiz tik 10, 2022-2023. Dhe more info, mund të kemi informacione plus për sa i përket autorit, argumentit, pra çfarë përmban ky quiz, kompanisë apo dhe datës kur është zhvilluar, apo dhe muajit. Ndërsa te kutiza insert your name, pra ne këtu do të vendosit një nxënës, mund të vendosit pikërisht emrin dhe mbi emrin, pra duhet të identifikohet me emrin mbi emër dhe në klafë mund të vendosit dhe klasën e vetë. Për shembull, unë tu mund të thoshja Agim, e mira me të mëdhave, Mali, në klapa mund të shkruaja e 10-a A. E gjitha kjo me të mëdha. Po, para se të plotësohet kuici, ne këtu mund të kemi disa rregulla, pra do të ndiqim këto rregulla për plotësimin e saj. Koha e zhvillimit të kuicit është 35 minuta, të lexohet mirë deri në fund pyetja e dhënë, sigurohuni mirë për kuptimin e saj. Nga alternativat e dhëna për pyetjen vetëm njëra është e saktë. Pyetja quhet e plotësuar ku konfirmohet me butonin po dhe del njoftimi answer completed. Pyetjeve që ke nevojë ti shohësh, po ato nuk mund të ndryshosh pasi ke konfirmuar plotësimin e tyre, pra kuici është konfiguruar dhe në mënyrë të tillë që pyetja pasi plotësohet nuk mund të ndryshohet më. Mund t'i rikthesh, por nuk mund të ndryshohet më. Mund t'i rikthesh me butonin previous, ndërsa kalimi në pyetjen pasardhëse realizohet me butonin dex. Kuici përfundon me butonin finish, çdo pyetje ka peshën e vet në prologaritën e pikëve dhe notës përfundimtare, në përfundim merret një raport mbi vlerësimin përfundimtar të kuizit. Raporti i vlerësimit mund të printohet, pra ruhet në formatin .pdf në një lokacion të caktuar. Në rastin ton, ne ato do ta ruanim pikërisht në nën dosjen ton me emrin printime DP quiz 10/2022-2023. Duhet kemi të qartë një gjë që kuici për sa i përket pyetjeve, pyetjet nuk kanë kohë, kuici mund të mbarojë edhe para kohë, shumë më shpejt, por 35 minuta është maksimumi. Në qoftë se kuici mbyllet brenda, është i paplotësuar brenda këtyre, brenda kësaj kohe, përfundimi del por vetëm për pyetjet e plotësuara. Atëherë fillojmë pa humbur kohë duke klikuar te butoni start. Atëherë në fillim fare do kemi një titull, detyrë përmbledhëse mbi webin, do kemi një logo hyrëse,
që përfaqëson pikërisht këtë tematikë. Pra në këtë logo deve na shfaqet në krahun e majt na shfaqet një kod burimor, një faqe që është manga W3 Skus nga shkolla e Webit, në krahun e diat na jepet pikërisht interpretimi i këtij kodi në shfletues. Një logo mjaft kuptim plot për treguar që ne jemi pikërisht në këtë kapitull dhe këtë metodik do ndjekim pikërisht për zhvillimin e faqeve web. Në krye fare, përveç titullit Detyrë për mbledhjes 2, quiz tik 10/2022-2023, kemi edhe një buton me emrin More Info, ku këtu na jepen të dhënat të tjera, plus, për sa i përket autorit të këtij quizi, emërtimit të këtij quizi, kompanisë, pra ku realizohet ky quiz, cilës shkolla apo universitet mund t'i përkasi, si dhe datën ose kohën gjatë së cilës zhvillohet ky quiz. Vazhdojmë, po, mboko në krye, përveç këtyre dy elementve, në fillim, ne kemi pyetjen e parë, ky quiz është ndërtuar mbi 18 pyetje, shohim këtu që koha ka filluar, dhe nga 35 minuta, tani ne kemi në dispozicion dhe 33 minuta e 34 sekonda, dhe lexojmë pyetjen e parë dhe zhvillojmë pikërisht të quiz duke marrë pyetjet në radhë. Atëherë, pyetja e parë nga 18 questions, question 1, dhe më thënë question 1 nga 18, këtu pra pyetja e parë nga 18, këtu kemi një vlerësim, kjo pyetje vlerësohet me një pik, pra çdo pyetje do ketë vlerësimin e vet me pik. Dhe pyetja e parë plotson vendin bosh në shprehjen apo përkufizimin si më poshtë. World Wide Web, WWW, është pjesë e internetit, ku në përmjet, dhe këtu është një kutiz bosh. Një kutiz bosh, ku ne kemi mundi të zgjedhim një nga këta elementve, browserave apo dokumentve. Pra ku në përmjet është lënë vendi bosh, të ndryshëm si që janë Google Chrome, Mozilla, Firefox, Opera, Safari e tjerë, mundëson hyrë në dokumentat të ndryshme të cilat përmbajnë jo vetëm tekst, por edhe grafik, imazhe, tinguj, video, aplikacione softuerike, pra lidhje, hyperlinks me faqet të tjera webi, e tjerë, e tjerë. Pra, po ta shohim ne, po ta shohim me vëmendje, World Wide Web, pra www, një nga shërbim më populore sot në internet, është pjesë e internetit ku në përmjet dhe këtu janë dhe në emërtimet Google Chrome, Mozilla, Firefox, apo Opera, Safari, e tjerë, e tjerë. Të gjithë këta, ne kemi emërtuar që në fillim me termin browser, ose shfletus. Shkurt në të thoshim në përmjet shfletuesve të ndryshëm, por ne të përdorin terminologjin kompjuterike, pra terminologjin informatike. Pra, duhet të thënë në përmjet browserave, ku në përmjet browserave të ndryshëm, Google Chrome, Mozilla, Firefox, Opera, Safari, etje, mundëson hyrë në dokumentat të ndryshëm, të cilët përmbajnë një vetëm tekst, por edhe grafik, imazhe, tinguj, video, aplikacione softuerike, lidhje hyperlinks me faqet të tjera webi, etje. Pasi sigurohem mirë për opcionin e zgjedhur, që kam zgjedhur sakt opcionin, klikoj të po, pra kjo pyetje është plotësuar, dhe me njërë del njoftimi answer completed. Kalojmë next, pasi ka dalë kjo njoftim, dhe ka, të më thëmë, pasi kam klikuar po, klikoj me next për tek pyetja tjetër, pyetja 2 nga 18, kjo pyetje vlerësohet me një pik, pra plotësoj vendin bosh, në shprehjen apo përkufizimin më poshtë, një numër faqe webi që kanë tematik të përbashkët dhe kanë të njëjtin emër domeni, zakonisht quhen hap opsionet, dhe këtu kemi disa opsione, web host, web page, web server apo web site. Si që dim, si që kemi thënë dhe më përpara, disa faqet e lidhura këto me njëra tjetrën me link, dhe të gjitha këto varen nga një pronësi, pra nga një domen, zakonisht këto ne kemi quajtur website. Pra web host është e gabuar, web hostet janë serverat, më themi vendet ku ne kemi mundësinë të ruajmë website-in ton apo web faqet tona. Web page ka kuptim vetëm për një faqe web. Web server pra ka kuptimin e serverit i cili rezervon pikërisht website-et dhe ai na i shërben këto faqe, ndërsa website është pikërisht moria e faqeve të lidhura këto me njëra tjetrën që kanë të njëjtën, që kanë tematik të përbashkët, që kanë të njëjtën tematik, se mund themi, dhe kanë të njëjtën emër domeni ose pronësie. Dhe këto njihen me termin website. Kjo do ishte përgjigja e saktë, po shkojmë pikërisht te pyetja tjetër, pasi del njoftimi answer completed. Shkojmë me next.
Pyetja e tretë, përcaktoni opsionin e sakt, e vërtet apo e gabuar. Kompjuteri i cili ka të ngarkuar faqen web-it quhet server. Kjo është e vërtet, të gjithë serverat, në të gjithë serverat ngarkojnë faqet web, ose website-et ngarkojnë në server. Dhe ata ne shërbejnë gjithashtu neve, pra çdo klient që me një adresë të caktuar kërkon faqet, serveri do t'i shërbej këtë faqe, pa do t'ja u kthej. Dhe për pasi të shërbej, faqet do ngarkuar pikërisht në këtë server. Për këtë arsye, shpreheja kompjuteri i cili ka të ngarkuar faqen e webit quhet server është e vërtetë. Është sakt, pra true. Japim po, answer completed, kalojmë pikërisht në pyetjen tjetër me next. Tregoni se cili prej formateve më poshtë nuk është format webi. Përcaktoni opsionin e sakt, pra tregoni se cili prej formateve më poshtë nuk është format webi, përcaktoni opsionin e sakt. HTML, si që dim, HTML është formati gjithë faqeve web, faqet web kanë formatin .html, Hypertext Markup Language, .js është format web, sepse përcakton të gjitha programet JavaScript që ndërtojnë në skedar të veçan, pra në skedar të jashtë. Këto një ndryshe si skriptit të jashtë, pra është format web. .css më poshtë nuk është format web, të regon pikërish formatin e skedarve të jashtëm stilizues për faqet e internetit, ndërsa pra Cascade Style Sheets është pikërisht .css është format mjaft i njohur i webit, faqe stiluese përcaktojnë pikërisht janë formatet e skedarve të jashtëm stilues. .cpp, ky është formati i cilin ne nuk e kemi hasur në web, ky është format i një skedari i krijuar me gjuhën e programimit C++, pra tregon një skedar që tregon një program i zhvilluar me gjuhën e programimit C++ dhe nuk ka lidhje me webin. Përgjigja e sakt, pra se cili për formateve më poshtë nuk është format webi, do ishte .cpp. Kalojmë me po, answer completed, next. Atëherë, si që shohim, çdo pyetje ka dhe vlerësimin e vetë me pikë, e vërtet apo e gabuar, çdo faqe web ka adresën apo linkun e vet. Është sakt, true. Shohim që edhe koha këtu në dispozicion këtu në fund tregon edhe koha që kemi në dispozicion për plotësuar pyetësorin ton, pra më falni quizin ton. Si rrjedhoi, ne kemi deri tani edhe 27 minuta afërsisht. Pasi kam plotësuar opsionin e sakt, siç e dim, ku ne vizitojmë një web faqe, pra pa tjetër që do na shfaqet në kutizën adresave dhe linku apo adresa e kësaj faqe. Klikojmë po, answer completed dhe kalojmë pikërisht në pyetjen tjetër, me next. Kjo pyetje vlerësohet me një pikë dhe kjo e vërtet apo e gabuar, vetëm se këtu duhet plotësuar të 3 pikat, 1, 2 dhe 3, pra tek website HTTPS, tek website-i HTTPS, 2 pika, 2 sleshe, www.arsimi.gov.al, domain është www. Kjo është false, se gabuar. www nuk të regon domain, a të regon shërbim. Është shërbimi i World Wide Web, pra një nga shërbimet më popullore në internet. False. Te ky website, domeni është www.gov.al, po, .gov.al janë pra pashtesat që vjen pas pronësis, pra pas domenit kryesor, pra ato nuk të regojnë domene për këtë faqe, pra për këtë adres, nuk të regojnë domenin, si rrjedhoi edhe kjo është false. Ndërsa, ke njëtë adres domeni, është pikërisht, do tjetë adresa e plot, arsimi.gov.al. Pronësia arsimi.gov.al, e shoqëruar kjo me përmbajtjen .gov që tregon që kjo adresë është adresë qeveritare, government dhe .al.albania. Pra, kjo faqe na tregon që kemi një faqe ose një website, kemi një domain, një pronësi, pra që i përket me qeveritare dhe i përket shtetit shqiptar. Atëherë këtu ky është domeni i vërtet, pra arsimi.gov.al, klikojmë pikërisht tek opsioni true. Pas i kam plotësuar gjitha këto, klikojmë me po, shkojmë pikërisht të pyetja tjetër, pasi në ka dalë njoftimi answer completed. Next. Dhe tani,
jemi të pyetja 7-18. Veçuria e programeve What You See Is What You Get, pra WSEWUG, çfarë shihni është ajo që merrni, ky është përkthimi, është se ato si janë gjë tjetër veç se programe që ndihmojnë në shkrimin e faqeve të webit pa pasur nevojën për etiketat. Atëherë po të hap kutizën selektuese, nuk do përzgjedh një nga këto opsione, yes. Yes është kurtimi fjalës JavaScript dhe yes gjuha JavaScript përsa i përket programeve JavaScript që unë krijoj si programe të jashtëm, nuk ka etiketa. Aty kemi funksione JavaScript dhe këto funksione ose skripte lidhen pikërisht me faqet tonë, me faqet tona që janë në formatin .html dhe pikërisht në këto faqe të formatit .html aty kemi etiketa. CSS gjithashtu, kjo është i gjuhë stiluese. CSS janë CSS ka të bëjë pikërisht me skedarët e jashtëm .css ku edhe në gjuhën CSS ne nuk kemi etiketa, por aty kemi selektor, pra përzgjedhës, dhe çdo selektor që mund të përfaqësojë një element të caktuar ose mund të zbatohet në një element të caktuar, çdo selektor mund të ketë stilet e veta, CSS që i themi ne, por këto stile nuk zhvillohen nëpërmjet etiketave. Pra, edhe kjo gjë është e gabuar dhe në etiketa ne kemi vetëm etiketat HTML. Kemi thënë etiketat HTML ku ose target që i themi ndryshe ne, pra gjuha HTML është gjuhë me tagë, me etiketa, ndërsa gjuha CSS dhe JavaScript është gjuhë pa etiketa. Gjuha CSS në bazën e saj janë selektorët, ndërsa tek gjuha JavaScript janë pikërisht funksionet JavaScript, ku programe JavaScript që themi ne, ku pikërisht në këto programe JavaScript mund të lidhen pastaj nëpërmjet mund të lidhen pikërisht këta skedar JavaScript të jashtë mund të lidhen pikërisht në mund të lidhen me skedarët tanë HTML. Alternativa e saktë do ishe HTML, pra HTML, po pyetja u kompletua, kaloj me next. Kalojmë në pyetjen tjetër, kemi gati dhe 22 minuta kohë. Në këtë pyetje neve na jepet kodi burimor i një faqe interneti, dokumenti HTML, pra dokumenti HTML, si dhe interpretimi i saj në një shfletues. Apo Google, një shfletues, siç është për shembull Google, ne kemi hapur në këtë rast e kemi interpretuar pikërisht të faqen në shfletuesin Google. Plotësoni kutit bosh në kodin e të më lesi më poshtë, këtu na jepet faqa jo në interpretuar në shfletues, ndërsa më poshtë kodi. Por në këto kod, nuk jepet i gjithë kopi kodi, por jepet vetëm një pies e kodit, dhe kemi një kuti selektuse, ku ne do zgjedhim një nga opsionet. Shohim që në head section, në seksionin e kreut, kemi pikërish target title hapës dhe title mbyllës. Ky kodi këtu përfaqëson kod HTML. Ky kod, i cili nuk është i plotë që do vazhdojmë më poshtë dhe mund të dalë kodi në pyetjet e tjera, shohim që ky kod dhe në vazhdimësi më poshtë sjell si rezultat pikërisht këtë faqe. Kur faqja interpretohet në shfletues, pikërisht titulli i saj është faqe DP2 vi poshtë 10 vi poshtë 1. Dhe po ta shohim në head section, midis title hapës dhe title mbyllës, këtu është pikërisht këtu vendoset titulli, titulli i faqes i cili do të na shfaqet kë titull në këtë tab pasi ai interpretohet, pasi kjo faqe interpretohet në një shfletues të caktuar ose në një browser, që i themi ne. Për këtë arsye, pra shohim që emërtimi është faqe DP2 V10 V1 e duhet ta fiksojmë pikërisht këtë emër, pasi e shoh, mirë sigurojmë, atëherë ky duhet të emri sakt, pra kemi disa faqe DP2 10 vi posh 10 vi 1, faqe DP2 vi posh 10, faqe DP, faqe DP2. Nga gjitha këto opsioni i parë është opsioni i sakt në këtë rast. Po, klikoj te po. Pyetja kompletua, kaloj pikërisht me next në faqen tjetër. Edhe kjo pyetje vlerësohet me një pikë, jepet kodi burimor një faqe interneti, dokumentet të mbledh si interpretimi i saj në shfletues Google, plotësoni kutizën bosh në kodin e të mbledh si më poshtë, vazhdojmë përsëri në kodin tonë në të mbledh. Pyetjen që unë plotësova paraprakisht, këtu tani do ta lë bosh, presupozohet ku pyetja është plotësuar sakt,
ti mund të kalosh në pyetjen pasardhës pasi dihet që i ke dhënë përgjigjen e saktë. Në rastin e kundërt, kjo bëhet vendi bosh i kodit lidh këtu për arsye sepse ti pyetjen mund mos ta kesh plotësuar saktë dhe për këtë lloj nuk duhet të jepet si themun indicie për të për saktësinë e saj në pyetjet pasardhëse. Për saktësinë e saj dhe për plotësimin e kodit në pyetjet pasardhëse. Kalojmë poshtë, nxënësi shumë bukur mund të shohë pikërisht këtë kod, e sheh këtë kod dhe mund ta studioj, po ta shohim në kodin tonë HTML në head section këtu kemi janë vendosur, pra kemi krijuar, kemi zhvilluar ata që quhen selektor, janë krijuar selektorët me stilet përkatëse, çdo selektor ka stilin e vet, mund të përfaqësojë një element ose mund zbatohet në një element caktuar dhe shohim që këtë gjë kemi në head section midi style hapës dhe style mbyllës, do të kalojmë akoma më poshtë. Këtu në style mbyllës mbyllen stilet e brendshme, këtu mbyllet seksioni kreu të dokumentit tonë në HTML dhe në body shohim që kemi përsëri një style barazi background dhe kutiza bosh. Te kjo kutiz e gjitha kjo background me këtë kutizën bosh, këtu kemi të bëjmë një veçori, veçori të një stili, pra me një property, me një veçori, ndërsa URL, Uniform Resource Locator, bënda klapave rrethore në është dhënë adresa relative, pra burimi, adresa relative e një imazhi, e një foto, me emrin foto dy natyra dhe formatin .jpg. Kjo adres, me njerë, më tregon mua që ne kemi në sfondin e faqeson një foto. Pra, sepse na jepet pikërisht me URL, Uniform Resource Locator, na tregohet burimi, nga duhet ta marrim neve këtë imazh. Background repeat no repeat dhe background size cover. Mirë po, e gjithë kjo është zbatuar kur zbatuar, është zbatuar pikërisht në tagun hapës të elementit ton body. Por njëkohësisht dhe po të shoh faqen, pra po të shoh pikërisht këtë faqe, faqja jonë si sfond ka pikërisht një foto, është pikërisht kjo fotoja që mbush komplet faqen ton. Për këtë arsye, ne kur hapim këtë kutiz, me njerë me vete mendja që kjo atribut të ketë pikërisht image, të gjithat të tjetë janë gabuara, background image. Background image, kur unë vendos si sfond i trupit një faqe një foto, background image është atributi i parë i stilimit, pra veçoria e parë e stilimit që unë duhet përzgjedh. Të tjerat pastaj background repeat no repeat dhe background size cover janë plus. Pra ato do të jenë plus që plotësojnë pikërisht mënyrën se si do të formatoj këtë sfond të kësaj faqe. Kemi edhe 17 minuta kohë, ja po, dhe këtu kaloj me next. Te pyetja tjetër, ne përsëri kemi të njëjtin kod burimor, në vazhdim në kodit burimor dokumentet tona të mbledhë të faqes edhe në stil për tregoni se çfarë lloj stilimi shpërdor në trupin e faqes. Për ta ktoni opsionin e sakt, po ta shohim që përsëri kemi të njëjtën gjë, te background style background, ato që këtë pyetje plotësova para prakish, pak më përpara. Por siç e vëmë re, se që kemi style, opsionin style baraz me distonjave çift vendos pikërisht stilet. Dhe në tagun hapës të çdo elementi HTML, kjo lloj metode njihet me emrin metodë stilimi në rresht. Pra inline style sheets dhe është pikërisht opsioni i parë. Stilim në rresht, inline style sheets. Dytia, stilizimi jashtëm dhe stilizimi brendshëm nuk janë të saktë, sepse style është përdorur pikërisht në tagun hapës të elementit body. Po, dhe kaloj pikërisht me next. Do të kemi të qartë dhe një gjë që ne kemi edhe 16 minuta kohë. Pra një pjesë e mirë kohës unë po e harxoj. Pra një pjesë e mirë kohës unë po e harxoj duke shpjeguar këtë quiz për këtë arsye dhe koha ka iku pak më shumë, por kjo nuk do të thotë që unë do isha te pyetja e 8 brenda për kaq dhe do kisha edhe 15 minuta kohë. Unë mund të kisha më shumë kohë se ç'duhet. Se që më paraqitet tani. Atëherë kaloj pikërisht te pyetja tjetër. Këtu përsëri kemi të njëjtën faqe, te kjo faqe të gjithë këtë website ne kemi të zhvilluar pikërisht në mjedisin e Visual Studio Code. Në këtë mjedis Visual Studio Code ja ku na jepet mjedisi, unë kam
kryuar një dosje me emrin AIT website dhe këtu kam organizuar të gjitha nën dosjet audio CSS, foto, foto 2 të MLJS, PHP video ku çdo nën dosje ka skedarët në formatin e caktuar që do të mbushin pikërisht website-in ton. Por faqet tona janë pikërisht në ndosjen HTML. Këtu kemi pikërisht kemi krijuar shumë faqe, një ndër këto është faqja DP10.1. Është pikërisht kjo faqja. Faqja DP10.1 është pikërisht kjo faqe këtu. Atëherë në këtë faqe po ta ekzekutoj me pullën run start debugging. Pikërisht unë të dal në këtë do dal pikërisht në këtë të pamje, ashtu si që kemi dhe në kuicin ton. Ja ku i kemi dhe emërtimin e faqes, sfondi i faqes me një portokalli, këto janë linket, një faqe që të regon foto galeri, kjo është i faqe koleksion foto shatyrore, në këtë faqe janë integruar vetëm gjuta të mbële dhe të nësëse. Pra kjo faqe e stiluar në këtë mënyrë dhe paraqitur në shfletusin ton, në Google, në pasirohet pikërish dhe në kuicin ton. Atëherë, në këtë faqe, këtu shkoj pikërisht dhe një në kodin burimor, pyetja jonë që do ishte në vazhdim në kodit burimor të faqes së dhënë sipër. Plotësoni kutizën bosh. Këtu në kutizat bosh ne këtu kemi një paragraf e kemi identifikuar me një ID barazim Apple dhe këtu përsëri kemi disa atribute baraz bandathonjësave çift kemi disa atribute, disa veçori, dy pika dhe vlerat e tyre përkatëse. Çdo veçori me 2 pika vler ndahet me veçorin tjetër, pra me pik presi si rrjedhoj, pra këtu kemi një stil, këtu kemi një stil tjetër, këto stile ndahen me pik presi, këto bëna thonjë zave qift. Me njëna veten në mendje që ky paragraf është stiluar dhe kemi një stilim në rrezë dhe të përdohet atributi style. Style, pra paragraf, ID Apple dhe stilim, gjithashtu kemi stiluar me metod në rreshtë këtë paragraf. Pasi e kam plotësuar, po, kaloj pikërisht me next, në pyetjen tjetër. Në vazhdimin e kodit burimor të dokumentit tonë, të mëllat të faqes edhe në sifë, plotësoni kutizat bosh, në kutizat bosh, këtu kemi dy linke, atributit një pari detyrushën për një link nga fëtën dhe dhe në href, src dhe url, pra hypertext referential source dhe url, atributi href është detyrushën për një link href. Pavarësisht se këto dy atribute u shoqëron gjithashtu dhe me atributet e tjera si që janë për shembull title që të nga të regon titullin e linkut ku shkojmë me mouse për linkut të nga dali pikërisht këtë titull a i të link dhe gjithashtu dhe targetin ku të hapet këtë link në faqen aktuale apo në një faqe bosh në rrasin ton të linket do hapen në një faqe tjetër në një tab të ri bosh pas jam siguruar po me next kaloj në pyetjen tjetër. Shkoj pikërisht në pyetjen tjetër, jepet mi disi punës së websajteve në Visual Studio Code si më posh, ja ku janë dhe në dy emërtimet, faqet DP10.2 HTML dhe stil avance.css. Ky është mi disi unë, atëherë, në vazhdimin e kodit burimor dokumentet HTML të faqes faqet DP10.2 HTML të nën folderit HTML të folderit AIT website të regoni se qëfar loj stilizimi është përdorur të në trupin e faqes, po ta vëmre, si që shojmë, kjo është faqja jonë stili i skedari .css me emërtimin stili avans, stil avans, këto janë selektorët, pra këtu kemi një skedar të jashtëm .css. Ndërsa në faqën ton, me emërin faqe DP10.2, ne kemi pikërisht këtë kod, ku në head section kemi këtë syntaks. Kemi syntaxën link relativ style sheet ref css style avans.css. Me qënë se në këtë link, ne kemi lidhjen e skedarit ton stil avans.css me faqen ton në HTML, pra relativ style sheet dhe ref, na jepet në adres relative se si është i lidhur skedari ynë me faqen ton, pra adresa relative skedarit ton stil avans.css me faqen ton në HTML, me njerë në këtu në përmjet se syntaxe, unë kuptoj që ky skedar, pra kjo faqe është stiluar në mënyrë të jashtme. External style sheet, stilizim i jashtëm, pra është opcioni i tretë. Mendet e vete me njerë sa unë sa sho një skedar të jashëm .css dhe sa sho faqen tonë të më le ku në kodin e saj
unë vërre pikërish këtë link lidhën e skedarit tonë të sesëm me faqën tonë, me njerë më nga me vete që unë të kam një stilizim të jashëm dhe kjo gjatë rëgodhe në kodin tonë burimor. Po, pyetja kompletua, kaloj me next. Koha që po shpjegojmë po shpjegimin e, që po shpenzojmë po shpjegimin e kuizit është pak më tepërt se sa koha që po kalon që duhet të kaluar realisht për plotësimin e saj, pa arsye sepse dhe po shpjegohet dhe ne kemi gati dhe 9 minuta kohë për dhe 9 minuta kohë për plotësimin përfundimtar të këtij kuizi, na kanë ngelur edhe 5 pyetje. Duhet theksuar që po të kalojnë në mjedisin ton, këtu në Visual Studio Code, në kodin ton burimor, shohim që mjedisi ynë, shkojmë në CSS, këtu të stil avant CSS, ishe skedari ynë CSS. Ndërsa në HTML, unë këtu kam pikërish faqen e dytë, faqe dp12.html me këto kod, faqen e parë e mbyll, shkoj pikërish me pullën run, start, debugging dhe interpretimi faqes së dytë me stilizim të jashëm, pasi nga shfaqe dhe një ler do ishe pikërisht kë. Atëherë kjo do ishe faqa jonë e dytë, e cila është i faqe ku janë integruar të tre gjuhët, HTML, CSS dhe JavaScript. Këtu do kemi dhe skripte, atëherë shkoj pikërisht në kodin tonë të pyetja jonë e 14 nga 18, pasi kemi të njëtin kod në vazhdueshmëri që jepet pjesë-pjesë ose dhe i plot, pa pjesët plotsojnë në mënyrë të një pas njëshme, pra pas njëra tjetërës, shojmë tu që kemi një kuti zbosh, kemi dhe disa element më poshtë, si elementet list li HTML, li CSS, li JavaScript. Tagu hapës në afron disa opcione ule, ole, li dhe p. T dhe li nuk janë, sepse kemi element liste. Pyetja që shtrohet do njënë liste renditur apo e pare renditur. Elementet të mëlle që të rëgojnë liste renditur përfajson me tagun ole dhe liste renditur është ajo që shfaqet me numra. Po të shohë interpretimin e faqes, faqa jonë është me numra HTML, 1, 2, CSS, 3, JavaScript. Pra në këtë faqa në përdorë gjuhët dhe 1, HTML, 2, CSS dhe 3, JavaScript. Fakti që këta element pasqyrohen me numra të rëgojnë që ne kemi të bëjmë një list të renditur, ordered list, dhe përgjigja që ne kemi dhënë është sakt, po shkojmë pikërisht tek pyetja tjetër me next. Kaloj pikërisht tek pyetja tjetër me next, na kanë ngelur dhe 6 minuta kohë në këtë pyetje. Neve kemi një përsëri një kuti zbosh, pas kodi përsëri vion më poshtë, sepse dhe pyetja thot në pjesën e kodit burimor vazhdimi i dokumentit të HTML të faqes dp12.html të nën folderit HTML të folderit ajt të website, plotësoni kutizën bosh, jep edhe interpretimi saj në Google. Është e njëjta pyetje, po kodi evolon më poshtë. Tek kod, unë këtu do kem pikërish në këta element fërë numër kutiz, me njerë të gjithë elementet në përmjet të cilëve në fusim të dhena nga tas tjera, janë elementet input, pra input label alert apo buton, do zhjetim elementin input, input type number, ID numri. Ate erë, element input janë element me target tek, pa target shift, këtë do ishe përgjigje sakt, me po, kalojnë pikërisht kuna jepet edhe interpretimin e shfletues, na tregon pikërisht këtë kutiz. Pamja na tregon shumë mirë këtë gjë dhe kodi përfaqëson pikërisht pamjen dhe pamja gjithashtu përfaqëson kodin. Metoda që ne vendjekim këtu është metoda what you see is not what you get. Pasi kam dhënë po, kaloj pikërisht në pyetjen tjetër, me next, na kanë ngelur dhe dy pyetje. Këtu tani do kemi të bëjmë pikërisht me skripte, kodin tonë burimor më poshë pasi e kam studiuar, është njëti kod, por që zhvillot akoma dhe qik më push, më shumë poshtë, shohim që në këto kod, këtu kemi një buton, ku të këtë buton, në tagun hapës të ti, kemi një veti on click. Të kjo veti on click, ne kemi thiru një funksion, me emrin katrori numrit.
po, shofim që në scriptin ton në kutizën tekstuale, function, e mërtimi funksionit është bosh. Cire dhe të mërtimi funksionit? Ate e mërtimi funksionit e i njeti e mërtim me cilin a i thiret. Ha, për këtu, këtu e kemi katrorin numit në klapa rethore, edhe këtu do kemi katrorin numit në klapa rethore. Kjo do ishe përgjigje sa, kaloj me po. Next. Dhe pyetja e fund, pyetja e para fundit, përsëri do të plotësoj pjesën bosh në kod, pyetja e para fundit në kodin ton JavaScript, ja ku e kemi një kuti tekstuale, më poshtë, unë këtu do kem çfarë do përdor në këtë kutis, cilin lloj e mërtimi. Shohim që kemi deklarimin e disa variablave, një variabël x, një variabël katrori, katrori është variabli që llogaritet, pra që llogarit variabli llogaritës themi ne, i cili është i barabartë me x-in katror ose x er x. Atë nëpërmjet metodës document.getElementById, ku ne kemi identifikuar një element, pik i në atë më lë që është një veti që shton përmbajtje. Ktu themi katrori i numrit është sa do të jetë katrori i numrit nga sintaksa gjuhës JavaScript ne i shtojmë pikërisht përmbajtjen e vet katrorit. Ky i mban të dhëna të llogaritura. Pra katrori i deklaruar, siç është deklaruar, ashtu dhe do të shtohet pikërisht në këtë pjesë tekstuale. Pra, katrori i numrit është katrori. Po, kjo do të ishte përgjigja e saktë. Kalojmë pikërisht në pyetjen tjetër me next. Dhe pyetja e fundit, cila nga kartelat e më poshtme është kartela e saktë, e cila hapet më njëherë kur interpretohet faqa, unë shumë bukur mund kaloj me previews. Kjo tregon zgjuarsi e një personi i cili zgjidh kuize, pa arsyen sepse në këtë rast neve na ofrohet kjo gjë. Por, neve na ofrohet kjo gjë, unë shoh kodin. Po të shoh kodin me vëmendje, unë këtu kam në skriptin e parë, kam një alert e cili ka këtë njoftim, hej, mirë se erdhët në faqen tonë të stiluar dhe të programuar. Kjo pyetje është e plotësuar dhe nuk më ndërrytet më. Për këtë arsye, ajo është e llogaritur, unë thjesht shoh kodin. Atëherë te ky alert, hej, mirë se erdhët në faqen tonë të stiluar dhe programuar, kjo do të ishte kartela e sakt, pra alerti i sakt, gjitha kartelat shfaqen si rëdhon një funksioni të gatshëm JavaScript. Pra që është funksioni alert, një funksion që vetësirret në rastin ton. Atëherë, pyetja e fundit do ishe, do kishe të përgjigje të sakt, hej, mirë se erdhët në faqen tonë të stiluar dhe të programuar. Po të shoh edhe në interpretimin në shfletues, si jap një refresh faqes, do kishim pikërisht të kartil, hej, mirë se erdhët në faqen tonë të stiluar dhe të programuar. Okej, dhe faqa jonë do ishte kjo. Atëherë, që do ishe përgjigja e sakt, po, kalojmë pikërisht me finish. Dhe shohim pikërisht këtë rezultat. Rezultati që unë marr do të jetë 30 pik nga 30, nota është pikërisht 10. Agimali, atëherë në fund të kuizit na shfaqen tre butona: print, emërtimi i kuizit, dp2tik10kuiz2022-2023, si dhe kuiz mund të dalë nga kuizi. Por unë dua ta ruaj rezultatin, nëse kam konfiguruar pikërisht këtë kuiz për ta ruajtur në cloud, mund të ruhet direkt në cloud. Në rastin tonë do ta printoj. Ku këtë rezultat do ta ruaj pikërisht në një lokacion, përsëri print. Do ta ruaj pikërisht në desktop. Në desktop kam pikërisht dp2quiz10 këtë dosje dhe të printim me dp. Këtu mund të vendosja një emër, të vendosë njëti emër, agim, mali, e dhjeta A. Agim, mali, e dhjeta A. Pas i kam bërë këtë gjë, i apim save, dhe në këtë mënyrë, themi se kam përfunduar procedurën e zhvillimit të këtij kuici dhe kam rezervuar dhe rezultatin. Në qoftë se do ta mbyll, e mbyll pikërisht këtë. Atëherë e shohim dhe hapim këtë skedar të rezervuar. Ne kemi ruajtur pikërisht atë në dosjen e printime DP kuic 10/2022-2023. E hap. Dhe ja ku kemi pikërisht skedarin ton. E hapim këtë skedar në formatin .pdf ose në formatin
ose me programin Adobe Reader të dedikuar për këtë, ose mund të hap direkt me një program që e zgjedhur default për hapjen e skedarëve PDF. Në rastin ton mund të hap me një shfletues, nëse do jap double click të ky skedar, këtë hapet me një shfletues, në rastin ton me shfletuesin Edge. Dhe këtu kemi rezultatet përfundimtare. Pra, na jepet pikërisht emërtimi kuicit dhe rezultatet e kuicit. Nëre këto rezultate na përfshihet emri kandidatit, numri i pyetjeve, pyetjet e sakta, pyetjet e gabuara, data e zhvilluar e kuicit, si dhe na jepet gjithashtu koha, na jepet koha sa kohë shpenzuar për plotësimin e këtij kuici, në rastin ton 33 minuta e 27 sekonda dhe në fund fare rezultati përfundimtar, pra nga 30 pikë kandidati, pra nxënësi ka marrë 30 pikë të mundshme nga 30. Nota e tij sigurisht që do jetë 10. Besoj se është e qartë kjo gjë dhe mund të themi që në rastin ton ky mësim është i ezauruar. Besoj se ka qenë një mësim mjaft i bukur për ju të dashur shikues dhe njëkohësisht një mësim i vlefshëm, një mësim interesant. Miru pafshim dhe miru takofshim në mësimet e tjera.